diçka për thonë, por nuk dua të ndërpresoj. Me kritikat e debatit, Komisioni i Ekonomisë ka votuar pro emërimit të Denar Bibës në krye të Autoritetit të Konkurrencës, i cili aktualisht është anëtar i Komisionit të këtij institucioni. Kandidatura e zotërisë ka tre probleme. Zotëria është një pedagog shumë i mirë i drejtës kushtetuese, po në këtë lëmin për cilin po e ngarkojmë me përgjegjësi, ashtu siç në atë lëmin tjetër të prokurimeve publike që e ngarkuam me përgjegjësi nuk ka njëri. Po un kam rezerva për integritetin e zotërisë. Puna e bërë deri tani në Autoritetin e Konkurrencës. Vlerësimi është thelbësisht negativ. Ish zëvendës kryeministri Erion Braçe citoi një nga qendrimet e Bibës ku votoi kundër gjobitjes së importuesve të miellit, përposse kishin rritur çmimin e bukës. Të marrësh një qendrim që vjen desh interesit publik, natyrisht është mos përmbushje e detyrës. Jo i përshtatshëm për të drejtuar këtë institucion, Denar Biba është konsideruar edhe nga opozita. Është personi i vetëm që ka marrë një institucion, një pozicion të lartë shtetëror, që është akuzuar drejt për së drejti nga një anëtar i gjykatës së Strasburgut për ndërhyrje në një çështje në gjykatën evropiane të drejtëve të njerëzit. Pavarësisht katër votave kundër të Braçës dhe opozitës, Denar Biba kaloi për miratim në Kuvend, ku pritet të jepet vendimi përfundimtar nëse do të marrë apo jo drejtimin e këtij institucioni dhe të zëvendësoj kryetaren aktuale Juliana Latifi. Denar Biba më herët ka qenë kryetari i KQZ-s dhe ka drejtuar prokurimet publike.